Marsi është i mbushur plot me festa. E për festa, ideale janë ëmbëlsirat. Sot kam vendosur për ju të bëj një nga ëmbëlsirat e mia më të dashura, që është ndoshta edhe simbol i 8 marsit, tortën e famshme mimoza, për të gjitha gratë që më ndjekin dhe që i dua. Atëherë, për të bërë tortën mimoza na duhen qumësht, pana, sheqer, vezë, sheqer pluhur, miell, nisësht e patatesh, nisësht e mistrit. Fillojmë. Fillimisht do përgatisim pandispanjen në këtë enë këtu që do ta fusim në furrë. Pikë së pari do të rrahim vezët me sheqerin dhe me vaniljen. 8 vezë. Këtu do hedhim nga pak sheqeri. Duke përzier, dal nga dal, dhe do të rrahim për rreth 15 minuta. Dhe më vonë do të shtojmë edhe grimcat që janë brenda këtij shkopit të vaniljes. Do ta hapim këtë shkopin e vaniljes për kokrat që ka brenda, të cilat do t'i fusim këtu. Pasi t'i kemi rrahur mirë, me një sy të vogël do të fusim brenda nisështen e patates, gjithmonë me shumë kujdes, dhe miellin. Do ta lyejm tavën me këtë mjetin që nuk vdes, që nuk e lë të ngjitet asgjë. Dhe e kemi gati masën për pandispanjen, ta pjekim në 160 gradë për 40-50 minuta në varësi të furrës. Tani, për të përgatitur kremin e pasticcerisë, në një tenxhere do të hedhim qumshtin, do ta ngrohim më saktë qumshtin së bashku me panën dhe vaniljen. Në një tas do përziejmë vetëm të verdhat e vezëve me sheqerin. Do t'i hedhim dhe nisështen. Dhe këtë masë ta transferojmë tek qumshti i ngrohtë duke përzier vazhdimisht që të formojmë kremin. Ja. Dhe do ta lëmë në zjarr ngadalë derisa të dalin bulcat. Kremin e pasticcerisë e kemi gati. Thjesht do ta lëmë të ftohet 1 orë në këtë enën e qeqit të mbuluar me letër pelikola. Ndërkohë që kremi i pasticcerisë po ftohet, ne po rrahim panën, që do ta përziejmë pastaj në kremin e pasticcerisë që krijohet kremi diplomatik që quhet. Pandispanjen e kemi gati të pjekur në furrë, do ta presim në 2 ose më shumë disqe. Unë do doja ta prisja në 3, por kam frikë se nuk do ta dalë dot, kështu ta provoj vetëm në 2. Voilà. Okej. Do presim edhe këtë pjesën lart, cilën pastaj unë do ta përdor për dekor. Tani do bëjmë gati kremin diplomatik, që është praktikisht pana e rrahur me kremin e pasticcerisë të përziera bashkë. Përziejmë nga poshtë lart. Gati që ta montojmë tortën. Për ata që kanë qef ta aromatizojnë pandispanjen, mund të përdorin edhe një liker me alkol. Qëse shumë prej jush janë me Ramazan, do ta bëjnë tortë për Bajram, unë e hoqja si opsion. Tani, po të kisha 3 disqe, mund t'i vija një disqe tjetër sipër. Unë nuk kam 3 disqe dhe nuk pëlqen që ta bëj me shumë pandispanjë, se më pëlqen torta pak e lehtë. Kështu që thjesht sipër do ta dekoroj me ato thërrimet që quhen si copzash mimozash. Edhe kjo merret nga pluga, thot mami im, se nuk duhet shkoj asgjë dëm. Me këto pjesët e mbetura do bëjmë dekorin e mimozës, që është shumë kollaj. Mund t'i bëni edhe në mikser këto, unë i coptoj kështu me duar. Pirunin dhe provojmë tortën tonë mimoza. Gati vje. Kjo ka vetëm një vezik.
që hahet e gjitha për nga ditës. Gëzuar!